Përshëndetje. Struktura e policisë së shtetit vjen kontrollit në të gjithë vendin, në bashkëpunim me OSHE-n për evidentimin dhe goditjen e paligjshmërisë në fushën e vjedhjes energjisë elektrike. Gjatë ditëve të fundit, si rezultat i kontrolleve, janë evidentuar 48 raste të vjedhjes energjisë elektrike. Për këto raste, nga specialistët për hetimin e krimeve në komisariatet e policisë në qarqe, janë arrestuar në flagrancë 12 shtetas, janë shpallur në kërkim 3 shtetas, janë proceduar penalisht 33 shtetas, si dhe 3 punojës të OSHE-s për shpërdorim detyre e konkretisht. Në Elbasan, janë arrestuar në flagrancë 2 shtetas dhe janë proceduar penalisht 2 tjerë. Gjithashtu, po nga këto struktura, janë proceduar penalisht për veprën penale e shpërdorim detyre 3 punojës të OSHE-s, pasi nuk kanë raportuar për ndërhyrjet në aparatet mase të energjisë elektrike. Në Tiranë janë arrestuar në flagrancë 6 shtetas, janë proceduar penalisht 2 shtetas dhe janë shpallur në kërkim 2 shtetas të tjerë. Gjithashtu janë kapur 3 shtetas të shpallur në kërkim më parë. Në Vlorë janë arrestuar në flagrancë 2 shtetas dhe është proceduar penalisht 1 shtetas tjetër. Në Lezhë është arrestuar në flagrancë 1 shtetas dhe janë proceduar penalisht 6 shtetas të tjerë. Në Berat është arrestuar në flagrancë 1 shtetas. Në Shkodër janë proceduar penalisht 16 shtetas. Në Gjirokastër janë proceduar penalisht 4 shtetas. Në Durrës është proceduar penalisht 1 shtetas dhe është shpallur në kërkim 1 shtetas tjetër. Në Dibër është proceduar penalisht 1 shtetas. Si rezultat i këtyre kontrolleve, nga data 14 tetor deri në datën 8 nëntor 2021, janë evidentuar 237 raste të vjedhjes energjisë në banesa dhe në disa subjekte të ndryshme. Për këto raste, janë arrestuar në flagrancë 58 shtetas, janë proceduar penalisht 130 shtetas dhe janë shpallur në kërkim 34 shtetas të tjerë. Gjithashtu, janë proceduar penalisht 4 punojës të OSHE-s për shpërdorim detyre. Shërbimet e policisë janë duke ushtruar kontrollet pa ndërprerje në territor, jo vetëm për të evidentuar rastet e paligjshmërisë në fushën e vjedhjes së energjisë elektrike, por edhe për të parandaluar, evidentuar dhe goditur çdo paligjshmëri në cilën do fushë ajo të shfaqet. Policia e shtetit fton qytetarët që denoncojnë në numrin 112 dhe në komisariatin digital çdo rast paligjshmërisë, duke ju garantuar anonimat të sigurt, reagim të menjëhershëm, profesional e të panjshëm. Ju faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.